praktike. Me shpres, vendosmëri dhe përkushtim, do të angazhohemi së bashku për të ndërtuar një të ardhme më të mgjitha për qytetarët tanë. Le të vazhdojmë rrugtimin ton të integrimit, fuqizimit, bashkëpunimit dhe përparimit të mëtej. Faleminderit. Kosovës është ndalcuar duke u shoqëruar pak edhe me agresivitetin e Serbisë, por edhe vetë me përplasje që qeveria e Kosovës ka patur kohë të fundit me aleatët ndërkombëtar. Pyetja ime është, përve ju i cekët në deklaratën tuaj, si po e ndihmon Shqipëria Kosovën të njihet ndërkombëtarisht edhe më shumë? Ndërkohë për presidentët që Kosova duhet të ketë marrëdhënie më të mira me faktorin ndërkombëtar. President.